Ekstradohet nga Greqia ish lojtari i partizanit Sokol Metaj. A ishte dënuar me 5 vite bur nga gjukata e tiranës për ngacmim seksual nda i një 17 vjeçari. Metaj është prangosur nga autoritetet e vëndit fqinë për shkak se ishte shpalur në kërkim ndërkomtar nga Interpol Tirana. Nëngjarja ka ndodhur në 15 nëntor të vitit 2015 në afërsi të kalqetove të një kompleksi në Tiranë. 55 vjeqari Metaj në atë kotra njërë futboli po shoqëron me makinë dy të mitur të cilët i ka nga smuar seksualisht. Njërin prej adoleshendve e kishtë në zënës në kursin e ti. Pas nga cmimit, lojtari e ka dhënuar tra njëri, një cili është dërguar për mjekim në spitalin e traumës dhe i ka rëfyra autoriteteve se ishte dhunuar nga një lojtar. Por pas hetimeve të kryera, rezultoj se i mitur i me inicialet rëbë ishte nga smuar nga tra njëri Metaj. Me një pas në Sokol Metaj u aratis në vendin fëqinë. 155 vjeqari është një emër njërë në futbolin ton. a i nisi karierën me skuadrën e naftëtarit, por ka i luetur edhe me partizanin, me të cilin u shpal kampion në sezoni 1992-1993. Pas tërheqjes nga futbolin aktiv, a i nisi karierën si tërënjër, ku drejtoj skuadrën e tërinve të, të Dynamo si ekipi i Lachit Skrapari, Turbina, Naftëtari, Beslidhe dhe Mamurasi, e cila ishte skuadra e fundi që meta i kishtë në drejtim.